أقصى يا حلو المنظر، يا أقصى يا حلمي الأكبر، يا أقصى يا حلو المنظر، يا أقصى يا حلمي الأكبر أنت القدس. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن سلك طريقهم واقتدى بهديهم إلى يوم الدين. فلندرويم الله سبحانه وتعالى بر مرسيت بانومر تامت سيلة تاينا بغطان dhe dërgojmë salavate dhe selame mbi Muhammedin sallallahu aleyhi wasallam, mbi familjen e ti të ndershme, mbi shokët e ti fisnik dhe mbi gjitha ata që e pasojnë rrugën e tyre deri në ditën e gjikimit. Vlezër të ndershëm, vazhdojmë me dersin e radhës nga shpjegimi i librit në hijen e besimit dhe mbaruam javën e kaluar me hyrjen e këtij libri. Kështu që sot do të futemi në thelbin e temës me gjithësisht me kapitullin e parë të këtij libri që ka të bëjë në lidhje me njohjen e Allahut subhanahu wa taala. Thot dietari i cili e ka shkruar këtë libër, gjithësisht autori thot fa idha kila lak mal usul al-thalatha allati yajibu ala al-insan ma'rifatuha فكل معرفة العبد ربه ودينه ونبيه محمد صلى الله عليه وسلم. Thot ky dietar kur të të pyet dikush se cilat janë tre shtyllat bazë, tre parimet bazë të cilat duhet të di çdo rob, thuaj njohja e robit të Zotit të tij, njohja e robit të fesë së tij dhe njohja e robit të pejgamberit të tij Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. Dhe njohja e Allahut subhanahu wa taala, për të cilën do të flasim në këtë ders, bëhet me disa shkaqe, Shkaku i parë është që të shikosh në krijimtarinë e Allahut subhanahu wa taala, ti shikosh krijesat e tij, të shikosh atë që ai ka krijuar dhe ti analizosh se si ato funksionojnë, dhe kjo do të dërgoj deri tek njohja e Allahut subhanahu wa taala. Dhe Allahu i lartësuar i nxit njerëzit që ti shikojnë krijesat e tij dhe thot se krijimtaria e tij është argument që e tregon njohshmërinë e Allahut subhanahu wa taala. Thot Allahu i lartësuar në surën Araf, "A walam yanzuru fi malakuti as-samawati wal ard" وَمَا خَلَقَ اللَّهُ مِنْ شَيْءٍ. A nuk e shikuan ata sundimin e qiejve dhe tokës dhe të krijesave që i ka krijuar Allahu mes të qiejit dhe mes tokës? Çdo gjë mes qiejit dhe mes tokës është argument për Allahu subhanahu wa taala. Po ashtu Allahu i lartësuar thot inna fi khalqi as-samawati wal ard wa ikhtilafi al-layli wan nahar la ayatin li ulil albab. Me të vërtet në ndrimin e natës dhe të ditës dhe në krijimin e qiellit dhe të tokës ka argumente për ata që kanë mend. Kjo pra është prej shkaqeve të njohjes së Allahut subhanahu wa taala. Shkak tjetër për ta njohur Allahun subhanahu wa taala është meditimi rreth argumenteve shariatike. Sepse siç e kemi potencuar disa herë, argumentet e Allahut subhanahu wa taala janë dy lloje. Argumentet kosmologjike, krijimtaria e tij, universi, krijesat e ndryshme, vet krijimi i njerëzit, pra argumentet e krijesave të tij, dhe lloji i dytë janë argumentet shariatike. Argumentet që Allahu i ka zbritur në librin e tij dhe në sunetin e pejgamberit të tij sallallahu alaihi wasallam. Kurse pra mënyra e dytë për ta njohur Allahun subhanahu wa taala është me analizimin e librit të tij, me mendimin, me meditimin rreth librit të tij, rreth argumenteve që gjenden në librin e tij. Thot Allahu i lartësuar në lidhje me këtë, e fela yatadabbarun al-Qur'an, a nuk e analizojnë ata Kur'anin? Walau kana min indi ghayri Allah lawajadu fihi ikhtilafan katira. Sepse sikur të ishte nga dikush tjetër pos Allahut subhanahu wa taala, do të gjenin në të kundërthënje të shumta.
Pra, si kur tishte Kurani prej dikuj tjetër për salat, do të gjenit në të kundërthënje të shumta. Dhe ai që thellohet në analizimin e Kuranit famlart, në meditimin rreth diturive që gjinden në të, do të bindet sigurisht se kjo nuk ka mundësi që të jetë prej një njeriu, e aq më shumë nuk ka mundësi që krejt këto dëvërteta, krejt të dhëna, krejt të informata, krejt të ligje, krejt të urdhra, që të vendosen nga një njeri mrenda një kohë po qoftë ajo 23 vjeçare, aq sa ka zgjatur shpallja prej fillim deri në fund. Nuk ka mundësi që një njeri të përfshi gjitha këto nga vetvetja e tij, asnjëherë. Mirë po, kjo është argument se kanë zbritur nga Allahu subhanahu wa taala. Dhe mënyra tjetër për ta njohur Allahun subhanahu wa taala, e cila nuk është më pak e rëndësishme se dy mënyrat e para, është devotshmëria ndaj Allahut subhanahu wa taala. Është pastërtia e zemrës nga mëkatet. Është pastrimi i zemrës nga mëkatet, devotshmëria ndaj Allahut subhanahu wa taala. Në atë moment Allahu do ta zbresë në zemrën e njeriu, do ta zbresë në zemrën e njeriu një farë njohurie të veçantë për Allahun subhanahu wa taala. Do t'ja hap zemrën për ta njoftuar Allahun subhanahu wa taala në mënyrë më të mirë. Thot Allahu subhanahu wa taala: "Wattaqullaha wa yuallimukumullah." Keni frikë Allahun, Allahu do t'ju mësoj, do t'ju jep dituri, do t'ju jep një dituri të veçantë. Pra, ai i cili e ka zemrën e pastërt, ai ndryshe i kupton argumentet, më thellë i kupton ato, më mirë i praktikon ato. Dhe kjo ja shton edhe më shumë diturinë, pra ja shton edhe më shumë njohjen e Allahut subhanahu wa taala. Sepse siç e kanë potencuar shumë prej gjeneratave të selefit, nuk është qëllimi i njohjes së Allahut vetëm teoria, po njohës i vërtetë i Allahut subhanahu wa taala është ai i cili në praktik, praktikisht jeta e tij është me Allahun subhanahu wa taala. Ai është njohës i vërtetë i Allahut subhanahu wa taala. Nuk është dietar ai i cili nuk vepron sipas diturisë së tij. Edhe nëse ka teori shumë, mirë po, ai është njohës i Allahut aq sa vepron sipas diturisë të cilën ai e posedon. Pastaj vazhdon ky dietar dhe thot: "Fe idha kila lak me rabbuk." Kur të thot dikush kush është Zoti yt? "Fa kul rabbi alladhi rabbani wa rabba jami'a al-alamin bi ni'amihi." Kur të pyet dikush se kush është Zoti yt, dhe ky dietar e ka për qëllim të ta jep përgjigjen, mirë po e bën në formë të pyetjes përgjigjes, sepse kjo është prej metodave për ta mësuar një çështje më mirë. Pra në fund pyetjes përgjigjes, dhe këtë metodë ka përdorë pejgamberi sallallahu alejhi wasallam. Ka thonë: "A e dini se kush është i falimentuar?" Dhe i ka çuar sahabët që të mendojnë rreth kësaj. Pastaj ka sqaruar se kush është me të vërtetë i falimentuar. Dhe këtë e përdor edhe ky dietar. Thot: "Thuaj, nëse të pyet dikush kush është Zoti yt, thuaj Rabbi alladhi rabbani. Zoti im është ai i cili është kujdesur për mua. Wa rabba jami'a al-alamin bi ni'amihi." Dhe kujdeset pasi i ka krijuar për të gjithë krijesat e tij me dhuntitë e shumta dhe të panumërta të tij. Allahu subhanahu wa taala është ai i cili na krijoi dhe ai që përkujdeset prej nesh që në momentin kur jena në fazat më të dobta të jetës sonë. Fillimi i jetës sonë është fazë shumë e dobët e jona. Kemi nevojë për përkujdesjen e dikujt dhe në këto momente Allahu subhanahu wa taala përkujdeset. Përkujdeset për ne edhe në momentin kur neve na duket se pak jemi forcuar, kur neve na duket se jemi bërë pak si të panvarur prej dikujt tjetër prej krijesave. Mirë po edhe në këtë moment Allahu subhanahu wa taala përkujdeset për ty. Sepse oksigjenin për shembull të cilin ti e thith në çdo sekond është prej Allahut subhanahu wa taala. Sikur ai ta zhduk këtë materie, ti nuk ke jetë, nuk ke jetë. Sikur ai ta shter ujin, ti nuk ke jetë. Pra ai përkujdeset në çdo moment për krijesat e tij dhe ai është Zoti jon. Dhe këtë e ka thënë edhe Musa alayhiselam kur ju ka drejtuar faraoni duke thënë: "Kale famar rabbukuma ya Musa." Atëherë faraoni tha: "Kush është Zoti juaj o Musa?" Tha Musa alayhiselam: "Kale rabbuna alladhi a'ta kulla shay'in khalqahu thumma hada." Tha Musa alayhiselam:
e potencoi një argument që është shumë i rëndësishëm dhe nëse analizon do ta shohësh se është shumë me vend. Tha Zoti im është ai e cili i krijoi çdo gjë, pastaj e udhëzoi drejt funksionit të tij. Çdo gjë në këtë botë ka një funksion caktuar. Allahu subhanahu wa taala është ai që i udhëzoi krijesa drejt këtij funksioni. Nuk ka mundësi që qelizat, të cilët nuk kanë asnjë farë inteligjence, nuk kanë asnjë farë mendje, ta kryejnë një funksion të caktuar. Kush i udhëzoi për shembull qelizat që në trup të njerëzit, kur është foshnja e vogël, disa ta kryejnë këtë funksion, të tjerat funksionin tjetër. Kush i udhëzoi këto krijesa që nuk kanë mend, që nuk kanë vetdije, ta kryejnë funksionin e caktuar? Kush i udhëzoi bimët ta kryejnë funksionin e caktuar? Kush i bëri të lloj-llojshme ato? Krejt këto janë prej Allahut subhanahu wa taala. Pra, pasi që i krijoi gjërat, edhe u a dha funksionin e tyre, u a dha detyrën e tyre, i udhëzoi në atë për të cilën i ka krijuar, i udhëzoi në atë për të cilën i ka krijuar. Dhe krijesat të cilat nuk kanë mend, krijesat të cilat nuk kanë mend, nuk janë të lirë në këtë veprim. Pra, krijesat të cilat nuk kanë mend, që nuk kanë liri zgjedhjes, veprojnë sipas udhëzimit të Allahut subhanahu wa taala 100%. Kurse njeriu e ka një pjesë që vepron sipas udhëzimit të Allahut subhanahu wa taala dhe nuk mund t'i largohet, funksionimi i trupit të tij, procesi i lindjes, rritjes, vdekjes, gjinia e tij, raca e tij, krejt këto nuk mundet që njeriu t'i zgjedh. Pra funksionojnë sipas udhëzimit të Allahut subhanahu wa taala. Dhe po ashtu e ka një pjesë tjetër e cila është në dorë, kushtimisht në dorë të njeriut. Pra Allahu e ka lënë të lirë të zgjedhë. Ajo është veprimi i tij në këtë botë. Allahu ja ka dërguar librin, ja ka zbritur librin si udhëzim për të. Mirë po, a do të veprojë ai sipas këtij libri apo jo? Këtë e ka lënë në lirë të zgjedhjes. Pra e ka lënë që të zgjedhë. Mirë po, nëse vepron si pas ti, do të shpërblehet. Nëse nuk vepron si pas ti, do të dënohet. Në përgjithsi, pra, Allahu subhanahu wa taala është ai i cili e krijoi çdo gjë dhe e udhëzoi drejt funksionit që duhet ta kryej. Dhe dhuntit e Allahu subhanahu wa taala mbi robrit e ti janë të panumërta dhe të shumta. Thotë Allahu i lartësuar, wa in ta'uddu ni'mat Allahi la tuhsuha. Dhe nëse mundoheni që ti përfshini dhuntit e Allahut subhanahu wa taala, asnjëherë nuk do të arrini që ti përkufizoni deri në fund ato. Pastaj thot ky dietar, wa huwa ma'budi laysa li ma'budun siwa. Dhe thuaj pra, Allahu është ai që përkujdeset për mua dhe për gjitha krijesat. Pas kësaj, wa huwa ma'budi, dhe ai është të cilin unë adhuroj. Nuk adhuroj askën tjetër posti. Dhe ky është misioni për të cilën Allahu subhanahu wa taala na ka krijuar. Dhe kjo është detyrimisht vjen prej krijimit të Allahut subhanahu wa taala. Në momentin që ai të ka krijuar dhe t'i ka dhënë gjitha mirësitë, atëherë detyrimisht që atë duhet ta adhurosh. E jo dikën tjetër i cili as nuk ka krijuar e as nuk ka në dorë prej çështjes tënde asgjë. Ky pra është misioni i pejgamberëve dhe kjo është për cilën Allahu na ka krijuar që ta adhurojmë vetëm atë. Thotë Allahu i lartësuar, wa ma arselna min qablike min rasulin illa nuhi i lejhi ennehu la ilaha illa ene fa'budun. Thotë nuk ka asnjë pejgamber që e kemi dërguar para teje e që të mos ketë qenë misioni i ti të thot njerëzve ku është dërguar la ilaha illa ene, se s'ka zot tjetër, s'ka të adhuruar me mëri tjetër pos Allahu subhanahu wa taala. Andaj, adhurojeni atë. Thot, këtë djetar, vë delil, argument për këtë, kauluhu Teala, elhamdulillahi, rabbil alemin. E soli këtë djetar për këtë, një argument nga Kur'ani. Dhe argumentet dhe argumentimi nga Kur'ani bëhen për besimtarët. Dhe këtë liber u drejtohet besimtarve, atyre të cilët besojnë se Kur'ani është fjale Allahut subhanahu wa ta'ala, pasi që janë bindur me argumente të panumërta dhe të shumëta se Kur'ani është fjale Allahut subhanahu wa ta'ala. Argument për këtë është Elhamdulillahi Rabbil Alemin.
Çdo lloj lavdërimi dhe falënderimi i takon Allahut, Zotit të botrave. Thot ky dietar, wa kulla ma siwa Allahi alam, çdo gjë pos Allahut subhanahu wa taala është në botën e krijesave, wa ana wahidun min zalika alam, dhe un jam një prej këtyre krijesave, pra dhe un jam një prej këtyre krijesave. Andaj në momentin kur ti nuk je krijuos, nuk je i përjetshëm, je në botën e krijesave, të përkohshme dhe të dobta dhe të nevojshme për krijuesin e tyre. Fa idha kila lak, atëherë thot kur të pyet, pasi që e informove se Zoti yt është Allahu subhanahu wa taala, i cili të krijoi dhe u përkujdes për ty dhe për gjitha krijesat e tjera. Atëherë thot kur të pyet, si e njoftë ti Zotin tënd? Fekul bi ajatihi wa makhlukatihi. Atëherë thuaj, unë e njofta Zotin tim me argumentet e ti, me ajetet e ti dhe me makhlukatihi, me krijesat e ti. Me argumentet e ti dhe me krijesat e ti. Argumentet e ti, subhanahu wa ta'ala, janë më të përgjithshme se sa krijesat e ti. Argumentet e ti janë krijesat e ti dhe fjalët e ti në Kur'an. Pra, argumentet e ti janë krijesat e ti dhe fjalët e ti në Kur'an. Dhe krijesat e ti në përgjithësi janë që të bëjnë të ta njohësh Allahun subhanahu wa ta'ala. Dhe argumentet e Allahut subhanahu wa ta'ala, pra, si që potencuam, janë kosmologjike dhe shëriatike. Argumentet kosmologjike janë të krijimit, të universit, të krijesave të lojlojshme. Ndërsa argumentet shëriatike janë fjalet e Allahut në Kur'an dhe argumentet që kanë të bëjnë me librin e ti dhe me sunetin e Muhammedit sallallahu aleyhi wasallam. Dhe thot argument për këtë është fjale Allahut subhanahu wa ta'ala. Wa min ajatihi lejlu wa nëharu wa shemsu wa lkamer. La tes gjudu li shemsi wa la li lkamer. Was gjudu li Allahi lëdhi khalakahunna in kuntum ijahu ta'budun. Argument për këtë është fjale Allahut dhe prej argumenteve të ti janë nata dhe dita, dieli dhe hëna. Andaj, mos i bëni sejde as dielit e as hënës, po bëni sejde ati që i ka krijuar ato, nëse jeni besimtar të sinqert. Dhe fjale Allahut subhanahu wa ta'ala, Inna rabbakumullahu alladhi khalaqa as-samawati wal-ard fi sittati ayyam thumma istawa 'ala al-arsh yughshi al-layla an-nahara yatlubuhu hathitha wash-shamsa wal-qamara wan-nujuma musakhkharatin bi-amrihi ala lahu al-khalqu wal-amr tabarakallahu rabbul 'alamin. Thot Allahu subhanahu wa ta'ala, me të vërtet Zoti juaj është Allahu i cili krijoi qiejt dhe tokën në periudh të 6 ditëve, në periudhë kohore prej 6 ditëve. Dhe nuk është për qëllim sikur ditët tona Allahu alem, pra e cek Allahu se janë 6 ditë. Mirë po, a janë sikur ditët tona apo ditë tjera Allahu alem. Thumme stawa alel arsh, thot pastaj ungrit Allahu subhanahu wa ta'ala mbi arsh, ju gëshin lejlen në har, i ambulon ditën me natën, e mbulon ditën me natën, e mbështjell ditën me natën. Jet lubuhu hathitha, e cila pra e kërkon atë. E përshkruan Allahu subhanahu wa taala se nata e kërkon ditën, shkon pas ditës. Dhe kjo është për argumenteve që disa dietare kanë potencuar se toka është e rumbullakët. Pra mënyra se si Allahu e ka përshkruar këtë ndrimin e natës dhe ditës i ka bërë disa dietarë që ta potencojnë këtë që në kohë të hershme se toka është e rumbullakët. Ala lahu al-khalqu wash-shamsu wal-qamaru wan-nujumu musakhkharatun bi-amri. Edhe dielli, edhe hëna, edhe yjet janë të nënshtruar ndaj urdhrit të tij. Allahu subhanahu wa taala i ka urdhëruar në këtë formë të veprojnë. Me këtë shpejtësi të rrotullohen, në këtë formë të veprojnë, që të jetë në ekuilibrin dhe në balancën më të mirë për të shërbyer krijesave të tij. Allahu subhanahu wa taala e ka bërë kështu. Sikur toka të ishte pak më afër diellit, nuk do të mund të jetonim nga nxehtësia e madhe.
si kur të ishte toka pak më larg djelit, largësi shumë e vogël më larg djelit, nuk do të mund të jetonim nga ftohtësia e madhe. Allah subhanahu wa taala e ka vërë në ekuilibër dhe balancë perfekte punën e djelit dhe të hënës. Andaj edhe Ibrahimi alayhis salam siç e potencuam në dersin e kaluar, kur u argumentua ndaj atij zullumqarit i cili besonte se ai duhet të adhurohet dhe se ai është Zot, tha Allahu është që e bën diellin të lind nga lindja. Andaj bërë ti që të lind nga perëndimi. Pra nëse ti mendon se ke një farë sundimi dhe meriton adhurimin, atëherë ndryshoje kët sistem, ndryshoj këto ligje që Allahu i ka vendosur. Bërë diellin të lind nga perëndimi. Nëse mendon se je shumë i fuqishëm dhe se ti duhet të adhurohesh. Dhe ligjet e natyrës, të cilët qafirat i quajnë me çdo lloj emri pos asaj që t'ja atribojnë Allahut subhanahu wa taala, ligjet e natyrës, ligjet e fizikës, këto i ka vendosur dikush. Nëse dikush mendon ndryshe, atëherë bujrum le ti ndryshoj ato. Bujrum le ti ndryshoj ato. Pastaj thot ky dietar wa rabb huwa al-ma'bud. Dhe Zoti është ai që duhet të adhurohet. Zoti është ai që duhet të adhurohet. Dhe nuk është e logjikshme që të adhurohet dikush tjetër pos ti. Shirku, adhurimi i dikujt tjetër pos Allahut është zullumi më i madh. Është padrejtësia më e madhe të cilën mund ta bëj një njeri. Wa dalil thot argument për këtë është fjala e Allahut subhanahu wa taala, ya ayyuhan nasu ibudu rabbakum alladhi khalaqakum والذين من قبلكم لعلكم تتقون الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون argument për këtë është fjala e Allahut subhanahu wa taala. O ju njerëz, adhurojeni Zotin tuaj i cili ju ka krijuar juve dhe ata që ishin para jush. Leallekum të tekun, në mënyrë që të bëheni të devotshëm. Elledhi gjale lekumul arda firasha, a i cili për ju e bëri tokën të përshtatshme për të hecur, e bëri të shtrirë në syte juaj për të hecur mbi të. Wasema e binaa, dhe e bëri qielin ndërtes mbi jush. Wa enzele minas sema i maa, dhe zbriti për ju prej qielit uj. Fa akhrajë bihi min athamarati rizqan lakum, dhe nëpërmjet këtij uji i nxori lloje të ndryshme të pemëve dhe të perimeve si furnizim për ju, për të mirën tuaj. Fala taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamun. Andaj mos i bëni shirk Allahut, mos adhuroni dikon tjetër pos Allahut, duke e ditur se krejt këto i vepron vetëm ai. Dhe Allahu subhanahu wa taala në shumë vende në Kur'an e ka përdorur argumentin e krijimit kundër mushrikëve, kundër atyre që adhurojnë krijesat. Sepse mushrikët e Mekës në veçanti dhe shumë prej mushrikëve e pranojnë se Zoti krijon, e jo ata idhuj apo ata gur drur të cilët ata i adhurojnë. E pranojnë. Andaj Allahu i thot pejgamberit alayhis salam, thuaj kush ju krijon juve, kush e ka në dorën e ti çështjen tuaj, ata do të thonë Allahu. Atëherë thot Allahu, e si pra po adhuroni dikën tjetër pos ti? Këtë argument e përdor Allahu subhanahu wa taala kundër mushrikëve në përgjithësi. Argumentin e krijimit. Thot Ibn Kathiri rahimahullahu taala, Ibn Kathiri, komentuesi i njohur i Kur'anit, i cili është një prej nxënësve të Shejhul Islam Ibn Taymijes, këtë nuk e din shumë prej muslimanve, se Ibn Kathiri është nxënësi Shejhul Islam Ibn Taymijes, thot el khaliku li hadhi lashya huwa al mustahiqu lil ibade, ai i cili ka krijuar këto gjëra, të cilët Allahu po i potencon në këtë ajet, thot është ai i cili me të vërtetë vetëm ai e meriton adhurimin. Pastaj vazhdon ky dietar dhe i potencon disa prej llojeve të adhurimit me të cilën na ka urdhëruar Allahu subhanahu wa taala. Thot wa anwa'u al-ibadati allati amara Allahu biha. Dhe llojet e adhurimit me të cilët na ka urdhëruar Allahu janë të shumta. Mithl al-Islam, siç është për shembull Islami,
والإيمان dhe imani, wal ihsan dhe ihsani. Këto të treja do t'i sqerojmë gjërësisht kur do të flasim për njohje në fes islame me argumente. Wa min hu dua, po ashtu prej lojeve të ibadetit është duaja, wal khauf dhe frika, wal regja, shpresa në Allahun subhanahu wa ta'ala, wal tawakkul, mbështetja në Allahun subhanahu wa ta'ala, wal ragbe, shpresa në shpërblimin e Allahut subhanahu wa ta'ala, wal rahbe, frika prej dënimit të Allahut subhanahu wa ta'ala, wal khushu dhe frik respekti prej Allahut subhanahu wa ta'ala, wal khashje dhe frika e thellë prej Allahut subhanahu wa ta'ala. Dhe siç e potencon Ibn Themini, ka dallim mes khaufit dhe khashjes. Khauf është frika. Frika e thjesht, në gjuhën arabe pra, në gjuhën shqipe nuk e kësi dalimi, mirë po, në gjuhën arabe khauf i thujnë frikës të thjesht, frik nga diçka edhe nëse nuk je i sigurt se mund të dëmtoj, frik nga diçka të cilën nuk e njeh sa duhet, ndërsa el khashje është frik e cila buron nga dituria e madhe, frik e cila buron nga dituria e madhe, për atë të cilin i frikish, i friksohesh, dhe përveç kësaj se buron nga dituria për atë se i friksohesh ati, prej ati cilit friksohesh, po ashtu frik e cila buron nga siguria, nga qenurit i sigurt, se ai mund të dëmtoj. Pra, el khashje është një frik më e madhe, më e veçantë se khaufi. Khaufi është më i përgjithshëm, më i thjesht, frik e thjesht, kurse khashje është frikë e cila buron nga dituria dhe nga sigurimi se ai mund të dëmtoj. Për dallim nga khaufi, i cili mund të jesh i sigurt se mund të dëmtoj ose mund të mos të dëmtoj, nuk je i sigurt pra. I friksohesh diçka e mirë, por nuk je i sigurt se a mund të dëmtoj apo jo. Po ashtu për ibadeteve tjera thot është el inabe, të kthehesh tek Allahu subhanahu wa taala, wal istiane, të kërkosh ndihmë vetëm prej Allahut subhanahu wa taala, wal istiadhe, të kërkosh mbrojtje vetëm prej Allahut subhanahu wa taala, wal istigathe, të kërkosh largimin e fatkeqësive dhe gjendjes së vështirë vetëm prej Allahut subhanahu wa taala, wal dhabh, dhe të presësh kurban, e dhabh është thërrja e kurbanit për hir të Allahut subhanahu wa taala, wan nadhar, zotimi për hir të Allahut subhanahu wa taala, që ta qosh në vend zotimin kur ta thuash atë. Nëse zotohesh se dhe kjo është një formë prej formave me cilën njeriu ja obligon vetes diçka që nuk e ka obligim prej shëriatit. Dhe argument thot për gjitha këto lojet e ibadeteve dhe se këto nuk duhet ti drejtohen dikuj tjetër posa Allahot subhanahu ta'ala është fjale Allahot wa anna al masajid lillahi fala tad'u ma allahi ahada, dhe dijeni se xhamit janë ngritur vetëm për hir të Allahut subhanahu wa taala, andaj mos lutni askën tjetër posti. Andaj thot faman sarafa minha shay'an li ghayri allahi fa huwa mushrikun kafir, thot kush ja drejton një ibadet dikujt tjetër posa Allahut subhanahu wa taala, ai është mushrik dhe kafir, del prej feje dhe bëhet pabesimtar. Argument për këtë është fjala e Allahut subhanahu wa taala, "Wa man yad'u ma'allahi ilahan akhara la burhana lahu bihi fa inma hisabuhu 'inda rabbih innahu la yuflihu al-kafirun." Thot Allahu, e kush e lut dikën tjetër pos atij, me dëvërtet, hisapi i ti, logaritja e ti është tek Allahu, innehu la juflihu l-kafirun, e atë dit nuk ka gjasa që të shpitojnë kafirat pa besimtarët. Wa fil hadith, thot dhe një hadith, thot kështu, e dua u mukhull ibade, adhurimi është palca, duaja është palca e ibadetit, është ibadeti kryesor. Dhe argument për këtë, wa dalil thot qawluhu ta'ala wa qala rabbukum ud'uni yastajib lakum innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin,
Thot Allahu subhanahu wa taala dhe ka thënë Zoti juaj, më lutni mua, unë do t'ju përgjigjem. Me të vërtet, ata që tregohen kryeneç ndaj adhurimit, ndaj meje, do të futen xhehenem të nënçmuar dhe të poshtërsuar. Pastaj fillon ky dietar dhe të gjitha këto ibadetet që i potencoi, doaja, frika, shpresa, kështu me radhë, ja bie nga një argument nga libri Allahut subhanahu wa taala, nga Kurani fisnik. Dhe kjo është metodologjia e këtij dietarit në shkrimin e librave të tij. Gjitha shkrimet e këtij janë në këtë metodologji. Pasi që e vërteton një rregull, një fjalë, thot një fjalë, thot një diçka, atëherë sjell dhe i rëndit argumentet prej Kuranit dhe prej haditheve, dhe ndonjëherë bjen edhe fjalë të sahabëve apo dietarëve të gjeneratave të para. Dhe kjo padyshim është metodologjia e Ehlusunetit. Në çështjen e shpjegimit të fesë së tyre, ata bazohen në Kur'an dhe në hadithet e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, sepse ajo është feja jonë. Dituria është qala Allahu wa qala ar-rasulu wa qala al-ashabu wa ma siwa dhalika faqilun wa qalu. Dituria është, ka thënë Allahu, ka thënë pejgamberi alayhis salam dhe kanë thënë shokët e tij. E pos kësaj nuk mbetet tjetër veç se thashe theme. Është për qëllim pra dituria fetare, dituria shëriatit. Dhe ne do t'i përmendim tre prej llojeve të ibadetit, do të flasim për frikën, për shpresën dhe për mbështetjen në Allahun subhanahu wa taala apo te vekulin. Thot Ibn Uthejmini rahimahullah, wa'lam anna ad-du'a naw'an, du'a mas'ala wa du'a ibada. Ibn Uthejmini thot, dije se duaja, lutja është dy lloje. Lutja e kërkesës, kërkon diçka, dhe lutja e adhurimit. Lutja e kërkesës është kërkosh, është më e përgjithshme se lutja e adhurimit, është të kërkosh diçka prej dikujt. Dhe nëse i drejtohet kjo kërkesë Allahut subhanahu wa taala, kjo është ibadet, sepse ngërthen në vete besimin tënd, lidhjen e zemrës për të, shpresimin në përgjigjen e tij dhe bindjen se ai e dëgjon duan tënde dhe i përgjigjet asaj. Dhe nëse i drejtohet lutja apo kërkesa, lutja, duaja e kërkesës, kërkesa nëse i drejtohet ndo një krijese që ka mundësi ta veprojë atë punë, është njeri i gjallë, është në afërsin tënde, ka mundësi ta kryej atë punë, atëherë kjo është e lejuar, mubah. Hynë në grupin e gjërave që janë të lejuara. Nëse i drejtohet një të vdekurit, apo dikujt që nuk ka mundësi ta kryej këtë punë, atëherë kalon në shirk në Allahun subhanahu wa taala. Sepse i vdekuri nuk ka mundësi që të përgjigjet, nuk është në dorën e tij. Dhe kjo kalon në shirk sepse ngërthen besim për atë të vdekurin, besim se ai kontrollon gjërat në këtë gjithësi. Dhe nuk ka mundësi dikush t'ja drejtoj këtë lloj duaje varit, vetëm sa i beson se vari e kontrollon këtë gjithësi. Dhe ky besim është shirk në Allahun subhanahu wa taala, sepse pos Allahut askush nuk kontrollon asgjë në këtë gjithësi. Ndërsa duaja e ibadetit, duaja e adhurimit është që ta lutish të adhuruarin tënd, t'ja drejtosh duan duke shpresuar shpërblim për këtë dua në radh parë dhe duke shpresuar që ti, duke ju friksuar ati për shkak të gabimeve që i ke bërë dhe duke shpresuar në mëshirën e ti. Kjo është duaja i ibadetit. Dhe kjo dua është vetëm për Allahun subhanahu wa taala. Vetëm ai mund të të shpërblej ty për duan të cilën ti ja drejton. Thot ky dietar, wa delilul khawfi qawluhu ta'ala fala takhafuhum wa khafuni in kuntum mu'minin.
dhe argument për frikën është fjale Allahut dhe ju mos u friksoni prej atyre, prej pabesimtarve dhe friksohuni vetëm prej meje në qoftë se jeni besimtarë të sinqertë. Frika është një ndjenjë e cila vjen nga pritja e diçkaje të dëmshme, nga pritja e diçkaje të dëmshme apo nga pritja e diçkaj e largimit të diçkaje të mirë, të dobishme. Dhe frika është disa lloje, gjithsesi tre lloje. Lloji i parë është frika natyrale, frika natyrale. Kjo është për shembull prej egërsirave, prej kafshëve. Ekziston një frikë natyrale në zemrën e njerëzit. Dhe në momentin kur ai e shef për shembull luanin apo ndonjë kafshë rrezikshme, ai largohet, ik. Pra ka një farlloj, ekziston një farlloj frike. Dhe kjo, nëse nuk e kalon kufinin e futjes në bestytni rreth asaj për cilët friksohet, është diçka normale për cilën robi nuk dënohet dhe nuk gjikohet. Lloji i dytë është frika e ibadetit. Pra frika e ibadetit, frika për atij që i kontrollon çështjet tuaja, frika e cila buron nga besimi jot se ky të cilit ti friksohesh i kontrollon çështjet tuaja dhe ka mundësi të dënoj dhe ka mundësi të të shpërblej. Dhe kjo lloj frike i takon vetëm Allahut subhanahu wa taala, sepse nuk ka mundësi që dikush t'i kontrolloj çështjet tuaja dhe të ketë ndorë shpërblimin dhe dënimin tënd posa Allahut subhanahu wa taala. Lloji i tretë është frika prej bestytnive, frika prej gjërave të fshehta. Frika e tepruar apo frika në përgjithësi prej njerëzve të vdekur, duke ndërlidhur me këtë besim bestyt, duke ngërlidhur me këtë besim se ai i vdekur i ka mundësi të të bëjë dëm, apo diçka prej gjërave të fshehta, siç janë xhinët. Nëse njeriu friksohet prej xhinëve, duke besuar se ata mund t'i bëjnë direkt dëm atij, atëherë futet në një farloj shirku. Besimtarit nuk i takon që të friksohet prej xhinëve, sepse çdo dëm i tyre eventual është në dorë të Allahut subhanahu wa taala. Andaj frika e tij nuk duhet drejtohet prej këtyre gjërave të fshehta. Sepse frika, e çka është dallimi, për shembull, dikush më thotë çka është dallimi mes kësaj dhe frikës natyrale? Dhe kjo është më rëndësi. Frika natyrale është nga diçka konkrete, të cilën ti e sheh. Po drejtohet luani, për shembull, ti e sheh, është diçka konkrete. Ndërsa kjo frika tjetër, frika e bestytnive, frika e fshet, nuk sheh ti, po ngërlidhet me besim të gabuar që ke në zemrën tënde. Me besim të gabuar që ke në zemrën tënde në lidhje me atë, për shembull, qoftë i vdekur apo xhin. Në rastin e të vdekurve me besim të gabuar se beson se kontrollon diçka prej teje. Në rastin e xhinëve, sepse beson se xhinët mund të dëmtojnë pa lejen e Allahut subhanahu wa taala. Nëse beson se çdo gjë është me lejen e Allahut, atëherë nuk ke nevojë që të friksohesh direkt prej xhinëve. Pastaj thot ky dietar, u dalilu rraja dhe argument për shpresën është فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا. Thot Allah subhanahu wa taala, kush e shpreson takimin me Allah subhanahu wa taala, thot فليعمل عملا صالحا, that let bëj vepër të mirë, ولا يشرك بعبادة ربه أحدا, dhe mos t'ja drejtoj adhurimin dikujt tjetër posa Allahut subhanahu wa taala. Frika dhe shpresa janë dy ibadete të cilat duhet që të jenë me ty në çdo ibadet tjetër. Frika dhe shpresa, frikën dhe shpresën duhet ta kesh kur ta veprosh namazin, duhet ta kesh kur ta agjërosh. Ti je pranë mes frikës dhe mes shpresës. Kur ta shikosh mangësinë tënde se ti në namaz ndonjëherë pra nuk je koncentruar, ndonjëherë nuk e kryen si duhet. Kur ta shikosh këtë aspekt, friksohesh, sepse din se ibadeti jot nuk është komplet. Ndërsa, kur ta shikosh aspektin e mëshirës së Allahut, se Allahut mëshiron, se Allahu është i mëshirshëm, se Allahut fal, se Allahu edhe nëse nuk e bën komplet si duhet, mëshira e ti
të, ka, të, të përfshin ty, të përfshin me falje, atëherë ke shpresë. Dhe në përgjithësi njëtë, njeriu duhet jetë mes frikës dhe shpresës. Në qofë se shpresa të prohet, atëherë futet në një gabim njeriu që është siguria, që është garanca. Pra futet në atë se ndjehet i sigurt, ndjehet se ka të garantuar xhenetin. Dhe kjo pastaj e bën që ibadetet mos t'i ketë si duhet dhe mund të dërgoj që edhe të futet në arogancë, në kibër, në mendjemadhësi ndaj krijesave. Ndërsa, ekstremi i kundërt, teprimi në frikë e fut njeriu në një gabim që është humbja e shpresës prej mëshirës Allahut subhanahu wa taala. Ku me ditë sa mëkate ka njeriu, nuk i takon që ta humbë shpresën prej Allahut subhanahu wa taala, sepse Allahu i fal të gjitha gabimet. Allahu i fal të gjitha gabimet. Andaj robi duhet jetë mes frikës dhe shpresës në mënyrë që të ecë në rrugën e drejtë ashtu si duhet. Në mënyrë që mos të biej në gabimin e garancës, mos t'ja garantoj vetvetes xhenetin apo diçka tjetër, e mos të biej edhe në gabimin e kundër që është humbja e shpresës në mëshirën e Allahut subhanahu wa taala. Pastaj thot ky dietar wa dalilu tawakkul, dalili i mbështetjes në Allahun subhanahu wa taala është fjala e Allahut wa ala Allahi fatawakkalu in kuntum mu'minin. Dhe ju mbështetjuni Allahut në qoftë se jeni besimtar të sinqert. Po ashtu fjala e Allahut wa man yatawakkal ala Allahi fa huwa hasbuh. Dhe kush i mbështetet Allahut subhanahu wa taala, ai do t'i mjaftojë atij. Dhe transmetohet nga Ukasha ibn Muhsin, nga në hadithin e Ukasha ibn Muhsinit që transmeton një sahab tjetër që është në kitab të uhid, pra transmetohet se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë 70,000 veta prej umetit tim do të futen në xhenet pa llogari, po do të futen në xhenet drejt për së drejti. Kur e pyetën pejgamberin sallallahu alaihi wasallam se cilët janë ata ja Rasulullah, tha alladhina la yastarkun, ata që nuk kërkojnë rukje, wala yatatayyarun, dhe nuk i besojnë bestytnive, wala yaktawun, dhe nuk shërohen me zjarr, duke e djegur vetveten me zjarr, wala rabbihim yatawakkalun, dhe mbështeten sinqerisht në Allahun subhanahu wa taala. Këto janë cilësitë e 70,000 personave që do të futen xhenet pa llogari. Atëherë u ngrit Ukasha ibn Muhsin radiallahu anhu, pra njifet si hadithi i tij, sepse në këtë moment pejgamberi alayhis salam e ka përgëzuar se është prej atyre, prej xhenetlive, tha: "Ja Rasulullah, më lut mua që të jem prej tyre." Atëherë pejgamberi sallallahu alayhis salam i tha ti je prej tyre. Dhe nëse analizon pra se ajo çka i ka dërguar këta njerëz që të jenë prej atyre që do të jenë në xhenet pa llogari, krejt kjo i kthehet mbështetjes në Allahun subhanahu wa taala. Nuk kërkojnë rukje. Pra nëse sprovohen me diçka që është sihër apo mësysh apo ndikim i sherrit të hasedit, zilis, në këtë moment këta për shkak të mbështetjes së fuqishme në Allahun subhanahu wa taala nuk kërkojnë që të bëhet rukje. Po vet e kanë zakon të lexojnë Kur'an dhe vet pra ibadetin që ja bëjnë Allahut subhanahu wa taala është i mjaftueshëm për ta. E dyta, wala yatatayyarun, dhe nuk besojnë në bestytni. E tajra është që të besosh në disa gjëra. Dhe kjo rjedh prej fjalës tajr që është zogu, sepse arabët e kishin zakon që kur unisnin për udhtim e lëshonin një zog. Dhe thonin nëse zogu fluturon ka ana e djathtë, atëherë është mirë që unë të nisem për në këtë udhtim. Mirë po nëse fluturon ka ana e kundërt, atëherë është gabim. Dhe kjo është shenjë se unë nuk duhet të udhtoj. Kësa i thujnë tajra, kësa i thunë besim bestytni, dhe i përfshin gjdo lojt të bestytnive. Si për shembul që është
besimi se nëse kalon pranteje maca e zez, atëherë do të jetë ditë fatkeqe për ty e kështu me radhë. Gjitha këto besimtari vërtet nuk i beson. Dhe ai që beson në to bën shirk të vogël, nëse beson se këto janë sebep, a nëse u atribuon fatkeqësinë direkt atyre krijesave, atëherë bën shirk të madh. Lloji tjetër është, cilësia tjetër e tyre është wala yakteun, dhe nuk shërohen me djegje, me zjarr, sepse është, si që thonë djetarët, është me kruh, është e uryer që të shërohet njeriu me zjarr, duke djegur plagën, atë vendin të cilin e ka të dëmtuar. Po nga mbështetja në Allahun, bëjnë sabër dhe i largohen këti me kruhi, kësaj vepre që është e uryer. Wa ala rabbihim yatawakkalun, dhe mbështeten sinqerisht në Zotin e tyre. Dhe këtë e potencuam si argument për vlerën e tawakkulit, me të cilin do ta përfundojmë këtë ders. Me kaq pra, wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi. يا حلمي